Dhomat e Specializuara të Kosovës kanë publikuar pamje nga ambientet e qendrës së paraburgimit në Hagë, ku mbahen të paraburgosurit, ish-krerët e Ushtrisë Çlirimtare të Kosovës, para dhe gjatë proceseve gjyqësore. Në pamjet e publikuara shfaqen hapësirat që përdoren nga të paraburgosurit, Në pamjet e publikuara shfaqen hapësirat që përdoren nga të paraburgosurit në përditshmërinë e tyre, përfshirë palestrën e fitnesit, ambientet e qëndrimit ditor ku ata mund të socializohen me njëri-tjetrin, si dhe dhomat e dedikuara për takime me familjarë dhe vizitorë. Sipas njoftimit zyrtar, personat që ndodhen në paraburgim në kuadër të proceseve gjyqësore të dhomave të specializuara mbahen në qendrën e paraburgimit në Hagë dhe kanë qasje në kushte të caktuara për aktivitetet e përditshme. Të pandehurit që janë të paraburgosur para ose gjatë gjyqit të tyre në dhomat e specializuara të Kosovës mbahen në qendrën e paraburgimit në Hagë. Atje ata kanë qasje në ajër të pastër dhe ushtrime, mund të shoqërohen, të presin vizitorë dhe të marrin pjesë në shërbesa fetare, thuhet në njoftim. Institucioni ka bërë të ditur gjithashtu se paraburgimi aplikohet vetëm në raste kur konsiderohet i domosdoshëm dhe kur ekziston rreziku i konsiderueshëm që i pandehuri mund të ndikojë në procesin gjyqësor. Në njoftim, theksohet se masa e paraburgimit vendoset për të parandaluar situata të mundshme, si frikësimi i dëshmitarëve apo ndikimi ndaj tyre. Paraburgimi para ose gjatë një gjyqi bëhet vetëm kur është e nevojshme për të parandaluar një rrezik të konsiderueshëm, për shembull rreziku që i pandehuri të përpiqet të frikësojë ose të ndikojë në dëshmitarë, vijon deklarata. Po ashtu, dhomat e specializuara kanë sqaruar se statusi i paraburgimit rishikohet rregullisht nga gjyqtarët kompetentë. Çdo dy muaj, gjyqtarët e Gjyqit të Specializuar të Kosovës do të rishikojnë paraburgimin për të shqyrtuar nëse paraburgimi është ende i nevojshëm dhe i arsyeshëm, thuhet në përfundim të njoftimit.